Thuhen se kanë përfituar nga fondet e bashkimit evropian në 8 procedura tenderuese me fitues të paracaktuar nga Beqaj. Drejt burgut ish-ministrin Ilir Beqaj e çoi një procedim penal i nisur 6 shtatorin e vitit të kaluar, regjistruar në ngarkim të Ermal Kurtulajt, koordinatori e USAR, i cili i mbështetur nga fondet e bashkimit evropian dhe që menaxhohej nga agjencia shtetërore SASPAK, ku Beqaj ishte drejtor. Gjykata e lartë zbardhi arsyetimin e vendimit përmes të cilit urdhëron prokurorinë e posaçme SPAK të hetojë dosje 21 janari. Vendimi i shpallur në 12 mars nga një kolegj penal i gjykatës së lartë dhe atë drejt Raimonda Nikës, bashkëshorte së viktimës Aleks Nika. Bashkëshortja e Nikës, vrasja të cilit më 21 janar 2011 është ende pa autor, kundërshtoi vendimin e SPAK për të dërguar në prokurorinë e Tiranës një kallëzim të bërë prej saj. Aty janë kallëzuar ish kryeministri Sali Berisha, ish ministri i Brendshëm Lulzim Basha dhe ish kreu i gardës Ndrea Prendi. Në vendimin e zbardhur prej 35 faqesh, gjykata e lartë tekson se edhe gjykata e Strasburgut në një vendimarrje të mëhershme ka evidentuar mangësi specifike në hetimin e vrasjes së Aleks Nikës dhe se autoritetet kanë dështuar të kryejnë hetim efektiv për ngjarjen. Po referuar Strasburgut, gjykata e lartë tekson se përgjegjësia e mundshme e zinxhirit komandues të gardës nuk është zbardhur nga hetimi përkatës. Pas zbardhjes së vendimit të gjykatës së lartë, SPAK pritet të regjistrojë kallëzimin e Raimonda Nikës dhe të nisë hetimet për 21 janarin. Tuneli i Llogaras është hapur për qarkullim të automjeteve. Pas autostradës Tuman Kashar, tuneli i Llogaras i gjatë 6 km është vepra e dytë infrastrukturore që hapet në prag të sezonit masiv turistik veror. Vënja në funksion e tunelit të Llogaras shkurton ndjeshëm distancën për të aksesuar jugun e vendit, duke evituar kalimin nga qafa e Llogaras. Tuneli i Llogaras është hapur për qarkullim të automjeteve. Pas autostradës Tuman Kashar, tuneli i Llogaras i gjatë 6 km është vepra e dytë infrastrukturore që hapet në prag të sezonit masiv turistik veror. Ajo që pat nga Tumana në Kashar dhe jetë nga kufiri me Majën e Zi deri te lidhja me autostradën tu në Fier. Kështu që do vim nga ndej Lirë pushke në tunel e Llogaras dhe ikim më datë. Kushe po gjilos? Kufitarët, po të qëllë, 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 po të Vënja në funksion e tunelit të Llogaras shkurton ndjeshëm distancën për të aksesuar jugun e vendit, duke evituar kalimin nga qafa e Llogaras. Shpejtësia e lëvizjes në tunel do të jetë nga 50 deri në 80 km në orë, ndërsa gjatë sezonit veror në të pritet të lëvizin rreth 10.000 automjete. Të tëra prave dikush me do t'i bëjmë, po i bëjmë dhe t'i bëjmë, se këtë tunelin e kanë prëntuar të tërë. E kanë disputuar e stafelbe. Aeroport në Vlorës e kanë prëntuar të tërë. Ajo është të tëna mi. Tëla mbi pisht. Tuneli nis nga ura e Shënelizës dhe del në urën e Palasës, ndërsa pjesë e seksionit rrugor është edhe Orikum Himar, pjesë e autostradës Vlorë-Sarandë. Punimet për ndërtimin e tunelit nisën më 15 nëntor të vitit 2021 me kosto rreth 180 milion dollar. Ky që kemi në prapë tonë të djathtë është tuneli emergjencës quhet, por për të qenë emergjencë duhet ishte shumë më i vogël. Pra në kushte teknike. Ne duke pasur parasysh që këtu në dekadën e ardhshme do ketë zhvillime shumë të mëdha turistike e tjerë, kemi vendosur që ai të gërmohet njësoj në të njëjtën masë me këtë tunel, por ama do të fortifikohet kur të duhet për të përdorur. Ka 11 dalje, pasi është kusht që pas 900 metrave duhet ketë në çdo 500 metra duhet ketë dalje. Dhe në çdo rast, ditën kur këtu do të ketë ngarkesë trafiku, ne do jemi të gatshëm për të hapur tubin e dytë. Pra është punuar edhe kur është dizenjuar nga kompania austriake dhe kur e kemi ndërtuar me vizionin që të kthehet në një tub të dytë kur tjetë e nevojshme.
Ndryshe nga autostrada Thuman-Kashar, një investim tërësisht privat i kompanisë Gener 2, tuneli Llogaras u ndërtua me paratë e buxhetit të shtetit. Pavarësisht kësaj, nga viti i ardhshëm kalimi në të do të kushtoj 5 euro. Në mbyllje të udhëtimit për 6 kilometrash, kryeministrin e pritën me tingujt e polifonisë, përmes të cilës i kënduan edhe himarës shqiptare. Himara nuk është vendar, lulja e Himara shkon në zgjedhje në datën 4 gusht. Një seri evente shënisin me heqjen e mandatit të Alfred Belerit si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës, përfundoi brenda pak orësh me dekretimin e zgjedhjeve të pjesëshme për drejtimin e kësaj bashkie. Ky komunikim i rrufeshëm i institucioneve të përfshira shkaktoi reagimin e menjëhershëm të opozitës, pasi nuk u mor në konsideratë drejta ligjore e Belerit për të ankimuar vendimin. Më 4 gusht, Himara do të drejtohet përsëri kutive të votimit. Me të marrë njoftim nga kryeministria, mirënprerjen e mandatit të Alfred Belerit nga komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, presidenti Bajram Begaj nuk ka humbur kohë dhe brenda pak orësh dekretoi mbajtjen e zgjedhjeve të pjesëme vendore në bashkinë e Himarës. Vendimin e mori pasi thirrje në konsult KRYNKQZ-s Ilirian Selibashi. Pas kësaj konsulte, presidenti i Republikës Bajram Begaj dekretoi datën 4 gusht 2024 për zhvillimin e zgjedhjeve për kryetar bashkie në bashkinë Himar. Si alternativa më e mirë që pajton nevojën për përgatitjen dhe zhvillimin e fushatës të rregullt zgjedhore dhe nevojën për përgatitjen optimale të administratës zgjedhore me kushtet, rrethanat dhe ngarkesën që sjell sezoni turistik për bashkinë Himar, si njësi bregdetare e qeverisjes vendore. Nga heqja e mandatit të Belerit deri te shpallja e datës së zgjedhjeve, gjithçka ndodhi brenda pak orësh, përmes komunikimeve të shpejta të tre institucioneve të përfshira. Fillimisht ishte kryeministria që kërkoi nga KQZ njoftimin zyrtar të vendimit, dhe organi drejtuar nga Celibashi nuk ia vënoi përgjigjen. Kaq i mjaftoi kryeministrisë që të njoftonte presidentin për mandatin e humbur të Alfred Belerit, duke kërkuar nga Begaj shpalljen e datës së zgjedhjeve. Këtë fakt e pohon dhe vetë presidenca. Këshilli i ministrave njoftoi zyrtarisht presidentin e Republikës për vakancën e krijuar në bashkinë Himar, për shkak të konstatimit të pavlefshmërisë së mandatit të fituar nga Zoti Dionisios Alfred Beleri, dhe kërkoi caktimin e datës së zgjedhjeve brenda fateve që përcakton kodi zgjedhor. Në shpallje të vendimit, Celibashi bëri të qartë se Alfred Beleri gëzonte të drejtën e ankimimit pranë komisionit të ankesave dhe sanksioneve të KQZ-s brenda 30 ditëve, gjë që përfaqësuesit e tij konfirmuan se do ta bënin. Mos respektimi këtij afati nga presidenti solli reagimin e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Çfarë turpi për presidentin e Republikës, që ka shkelur kushtetutën dhe ligjin duke dekretuar zgjedhjen pa një vendim të ekzekutueshëm ende për pavlefshmëri të mandatit të kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës. Teatri i sotëm i koordinuar mes Edi Ramës dhe një generali të bërë ushtar është një atentat ndaj shtetit ligjor që tregon zgjesimin politik të institucionit të presidentit të Republikës. Vendimi i sotëm i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk është ende i ekzekutueshëm pa kaluar afati i ankimit. Bardhi mbyll reagimin me pohimin se presidenti Begaj gabon rënd kur mendon se problemet e tij të integritetit në detyrat shtetërore pararendse do i tejkaloj duke sjellë si vartës i rëndom të Edi Ramës. Edhe kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha konsideron dekretin e presidentit Begaj të urdhëruar nga Rama. Nga balkoni banesës së tij në protestën që mbahet çdo mbrëmje, Berisha deklaroi se Begaj i mohoi Belerit të drejtën e ankesës në gjykatë. Diktatura e bazuar në krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarëve, nxori fytyrën me shëmtinë e vetë më të madhe, brenda tre orëve, me urdhër të Edi Ramës, KQZ, president, vendosen t'i marrin mandatin Belerit dhe shpallën zgjedhjet, duke mos pritur, duke i mohuar të drejtën e ankesës, të drejtën e ankesës në gjykat, të drejtën e ankesës në kas. Imagjinoni pra, ky bir xhelati, në qoftë se do ishin ligjet e vjetra, ky nuk i lente njerëzit as të bënin apel, po do i pushkatonte me vendimin e parë. Ky është shteti i karnavalit,
këtë shtet duhet ta përmbysim një ditë më parë, një minutë më parë. Laburisti Keir Starmer, kryeministri I ri I Mbretërisë së Bashkuar, mori dhe bekimin e mbretit Charles III pas triumfit të mamë në zgjedhjet parlamentare. Me fjalimin e parë, tha se po nis punën urgjentisht për ta ndryshuar vendin përgjithmonë, duke ulur barrën e madhe të Kostos e jetesës. Downing Street vishet me të kuqe. Keir Starmer, lideri I laburistëve, është tashmë kryeministri I ri Britanisë së Madhe. Mbreti Charles III dorëzoi mandatin për formimin e qeverisë së re, pasi të majtët triumfuan bindshëm në zgjedhjet parlamentare, duke fituar të paktën 412 vende kundrejt 121 të konservatorëve. Starmer shkoi më pas në Downing Street, ku do të jetë shtëpia e tij për 4 vite, nga ku mbajti dhe fjalimin e parë si kryeministër. Së pari vendi më pas partia, për të qeni sinqert me ju, shteti ynë ka nevoj për një ndryshim të madhë për të zbuluar edhe njerë se kush jemi. Qeveria ime do t'ju shërbej ju, politika mund t'jetë një forcë për mirë, ne do t'a tregojmë atë. Jetët e punëtorve që janë ignoruar për shumë kohë do të ndryshojnë, e di që ndryshimi nuk vjen me një çelës. Do të përmirësojmë sistemin shëndetësor, sigurojmë kufit, rrugët tona, të gjithë do të trajtohen me dinjitet dhe respekt në punë. Kemi mundësi për energji të pastër në Britani, do të ulim faturat tuaja dhe tull pas tulle do të rindërtojmë infrastrukturën e mundësive, do të bëjmë që shtëpitë të jenë të përballueshme, po ashtu edhe shkollat e klasit botëror. Kryeministri I ri e përmbylli fjalimin, duke theksuar se puna duhet të nisë urgjentisht dhe se atë e filloi më një herë me kabinetin e ri. Rishi Sunak dha dorëheqjen më herët nga drejtimi I qeverisë britanike, duke njoftuar se do të largohet edhe nga drejtimi I Partisë Konservatore, por jo më një herë. E kam dëgjuar zemërimin tuaj, konfirmoi Sunak pas natës katastrofike të forcës së tij politike që ishte në pushtet në 14 vitet e fundit. Kryeministri hungarez Viktor Orban u takua me presidentin rus Vladimir Putin për të diskutuar paqen në Ukrainë, duke treguar edhe shqetësimin e liderëve të tjerë të Bashkimit Evropian se ai nuk fliste në emër të Bashkimit Evropian. Hungaria mori presidencën e radhës 6 mujore të bllokut të hënën. Orban vizitoi fillimisht presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky dhe ka formuar Aleancën Patriotët për Europën me nacionalistët e tjerë të krahut të djathtë. Më pas arriti në Moskë në një mision paqeje disa ditë përpara samitit të NATO-s, ku do të trajtohet ndihma ushtarake për Ukrainën. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, tha se vetëm uniteti dhe vendosmëria brenda 27 vendeve të BE-s do të hapë rrugën drejt një paqeje të drejtë dhe të qëndrueshme në Ukrainë. Putin I tha Orbanit në Kremlin se ishte gati të diskutonte nuancat e propozimeve të paqes për të dhënë fund konfliktit dyvjeçar I gjysmë. Reformisti dhe ligjvënësi veteran Mesud Pezeqshian është zgjedhur presidenti I ri I Iranit. Ai triumfoi në balotazhin ndaj ish negociatorit për çështjet bërtamore konservatorit Saeed Jalili. Autoritetet lokale të zgjedhjeve njoftuan se Pezeqshian ka marrë mbi 16 milion vota kundrejt 13.5 milion të rivalit ultrakonservator. Në këto zgjedhje morën pjesë 30.5 milion votues nga 61.4 milion me të drejtë vote. Do të shtrim dorën në miqësi të gjithëve. Ne jemi njerëzit e kësaj toke dhe kemi nevojë për ndihmën e të gjithëve për përparimin e Iranit, ishin fjalët e para të presidentit të zgjedhur. Zgjedhjet e parakohshme u mbajtën pas vdekjes së Ebrahim Raisit si pasojë rrëzimit të helikopterit të tij muajin e kaluar. Franca është përfshirë nga një klimë dhunshme politike. Disa kandidati janë dënuar verbalisht duke sjellë tensione mes elektoratit. Politikan nga të gjitha kahet politike I kanë dënuar sulmet dhe bëjnë thirrje për qetësi. Sa ka që autoritetet në Francë pritet të angazhojnë afro 30.000 policë për zgjedhjet e përgjithshme të dielën. Franca është përfshirë nga sulme të dhunshme verbale kundrejt figurave politike në prag të zgjedhjeve të së dielës, të cilat do të përcaktojnë qeverisjen e ardhshme 4-vjeçare në Francë. Zëdhënësia e qeverisë franceze dhe ekipi saj u sulmuan teksa po punonin në zyrat e shtabit elektoral. E fundit në një varg incidentesh të dhunshme që përfshinin ligjvënësit francez, që kundërshtonin zgjedhjet parlamentare të së dielës.
Ne thjesht do vendosnim postera në një tabel zyrtare. Ishte mesditë. Nuk ishte natë, nuk ishte mbrëmje. Njerëzit po ktheheshin nga puna, kishte shumë njerëz në rrugë. Ne u sulmuam jashtëzakonisht dhunshëm dhe shumë shpejt nga një grup që erdhi nga kush e di. Nuk kemi pasur ende kohë të kuptojmë plotësisht se çfarë na ka ndodhur, sepse mund të imagjinoni se sa të tronditur jemi. Ekipi saj nuk është i vetmi që është sulmuar. Politikanja e djathtë të Bashkimit Kombëtar, Mari Dyshi, e cila kandidon në zonën elektorale juglindore të Savoa, vendosi të pezulloj fushatën e saj pasi tha se u sulmua fizikisht gjatë fushatës në një treg. Në Cherbourg, një kandidat i qendrës së djathtë nga Partia Republikanët, Nicolas Conquer, bëri një anketë zyrtare pasi pretendoi se ishte sulmuar nga aktivistët e krahut të majtë të hënën. Politikanët kanë paralajmëruar vazhdimisht se një fitore ekstremit të djathtë mund të provokoj protesta të mëdha në rrugë. Presidenti Emmanuel Macron ka folur për luftë civile, e cila mund të shpërthejë nëse ekstremi i majtë ose i djathtë fiton me një diferencë të madhe në balotazhin e së dielës. Politikanët nga të gjitha kahet politike nxituan të dënojnë sulmin dhe dhanë një paralajmërim të fortë në lidhje me dhunën e lidhur me zgjedhjet. Jordan Bardella, kreu i Partisë Ekstremit të Djathtë Bashkimi Kombëtar, reagoi duke shfaqur mbështetjen e tij të plot pas sulmeve duke bërë thirrje për qetësi. Kryeministri aktual Gabriel Attal denoncoi gjithashtu sulmin, duke thënë se dhuna dhe friksimi nuk kanë vend në demokracinë franceze. Sa kaq janë afro 30.000 policë dhe gjandarë, të cilët do të vendosen në të gjithë Francën të dielën në rast të trazirave publike. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden deklaroi se nuk kishte nevojë për një test që do të përcaktonte nëse ai kishte rënje mendore, po ashtu ai hodhi poshtë thirrjet e disa demokratëve se duhet të tërhiqet nga gara për një kandidat më energjik përballë Donald Trump. Biden përdori një intervistë në ABC News për të argumentuar sërish se ajo e debatit ishte vetëm një natë e keqe dhe se ai ishte kandidati i duhur për të mposhtur Donald Trump në Shtetet e Bashkuara. Biden hodhi poshtë sondazhe që tregonin se ai ishte pas Trump dhe tha se sondazhet e tjera e kanë atë në një pozitë më të mirë. Në testimin e tij të fundit fizik në datën 28 shkurt, Biden rezultoi aftë për detyrën, por presidenti bën në mënyrë rutinore gabime verbale. Disa specialistë të plakjes thonë se ai duhet të bëjë një test kognitiv. I pyetur nëse do t'i nënshtrohet një test i njohës, ai ishte shpërfillës duke përmendur ashpërsinë e shtëpisë së bardhësit të mjaftueshme. Sipas tij, vetëm Zoti i plotfuqishëm mund ta largonte atë nga gara. Nëse paqja dështon në lindjen e mesme, pasojat do të jenë të mëdha për Europën. Paralajmërimi ka ardhur nga ministri i jashtëm i Jordanisë. Shkak sipas tij mund të bëhet dështimi negociatave me Izraelit dhe Hamasit, sa ka që luftimet në bregun perëndimor kanë lënë të vdekur 5 persona. Nëse paqja nuk arrihet në lindjen e mesme, pasojat e konfliktit do të kenë efekte në Evropë dhe pjesën tjetër të botës. Kështu deklaroi ministri i jashtëm i Jordanisë, Ayman Safadi, gjatë një konference të përbashkët përshtyp me homologun e tij estonez, të mbajtur në kryeqytetin Tallinn. Safadi përsëriti dënimin e tij për agresionin kundër Gazës, i cili shkel të gjitha parimet e së drejtës ndërkombëtare dhe arrin nivelin e gjenocidit. Kreu i diplomacisë jordaneze ripohoi gjithashtu rëndësinë e krijimit të një shteti të pavarur palestinez bazuar në kufit e vendosur në vitin 1967. Nga ana e saj, ushtria izraelite ka publikuar një video në rrjetin social X në të cilin shfaqen momentet e keqtrajtimit të shkaktuar nga persona të maskuar ndaj civilëve në Gaza. Ndërsa Izraeli po bën përpjekje të mëdha për të siguruar hyrjen e ndihmave për popullsinë e Gazës, Hamasi vazhdon ta vjedh atë dhe ta fsheh nga civilët e Gazës. Në këtë video, individ të maskuar për të cilët civilët e Gazës thonë se janë anëtarë të Hamasit, shihen duke rrahur dhe mbajtur robër civil pasi ata tentuan të hynin në një magazin ku ruhej ndihma humanitare. Këta civil donin vetëm të hanin, por Hamasi kishte plane të tjera, thekson zyra ushtrisë e Izraelit. Ndërkohë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka njoftuar presidentin amerikan Joe Biden se ka vendosur të dërgojë një delegacion për të rifilluar negociatat e ngecura për një marrëveshje për lirimin e pengjeve me Hamasin. Në bisedën telefonike, Netanyahu përsëriti qëndrimin e tij se Izraeli do të jepte fund luftës së tij në Gaza vetëm kur të ishin arritur të gjitha objektivat, tha zyra e tij në një deklaratë.
sa kaq 5 persona janë vrarë në një operacion ushtarak izraelit në Jenin, në bregun perëndimor, tha Ministria e Shëndetësisë, autoritetit palestinez. Të paktën 12 palestinezë u vranë në sulmet izraelite këtë javë në territorin ku tensionet janë përshkallëzuar që nga fillimi i luftës në Gaza në tetor. Spanja është gjysmë finalistja e parë Euro 2024, pasi kanë poshtur 2-1 Gjermaninë vendase pas 120 minutash lojë. Në një ndeshje të çmendur dhe me shumë emocioni, gjithçka u vendos nga goli i Merinos në minutën e 119. Spanjollët e nisën takimin me entuziazmin që i ka karakterizuar në këtë European. Gjermanët tentuan të reagojnë me anë të kundërsulmeve dhe të lojës së fortë në mesin e fushës. Goli i parë u realizua nga Olmo në minutën e 51, atëherë kur takimi po shkonte drejt fundit, Virc realizoi për Gjermaninë duke çuar ndeshjen në shtesë. Spanjollët nuk u dorëzuan dhe Merino i ardhur nga stoli realizoi në minutën e fundit golin që çoi Spanjën në gjysmëfinale. Kjo ndeshje do të mbahet me ngjatje nga tifozët gjermanë, jo vetëm për eliminimin nga Europiani, por edhe se largohet përfundimisht nga kombëtarja legjenda gjermane Toni Kroos. 34 vjeçari ndihmoi Gjermaninë të fitonte Kupën e Botës në vitin 2014 në Brazil. Ai ka shënuar 17 gola në 113 paraqitje ndërkombëtare për kombëtarin e tij. Për të gjithë tifozët, rikthimi i tij te përfaqësuesja e Gjermanisë ishte një vendim surpriz, pasi kishte deklaruar më parë se do të largohej nga ekipi i pancerave. Por nuk ja doli të rëmbente trofeun e Europianit. Franca mori një bilet në gjysmë finale pasi eliminoi Portugalin nga penaltit. Koha e rregullt dhe shtesa përfunduan në rjetat paprekura në fraksionin e dytë. Luzitanët u zgjuan duke rritur presionin në fush. As shtesa nuk caktoi një fitues në Hamburg. Gjithçka u zgjidh nga goditjet e 11 metrësh aty ku gjelat ishin më të saktë, duke fituar 5-4, i vetmi që humbi penaltin nga Luzitanët ishte Joa Felix. Kjo e shtun do të përcaktoj dhe dy biletat e fundit për gjysmë finale me dy ndeshje mjaft interesante. Gjithçka nis në orën 18 në super sfidën Zvicër-Angli, një ndeshje që garanton spektakël, kur në fush do të zbresin yje të futbollit botror. Edhe pse në letër anglezët kanë më shumë lojtarë që mund të bëjnë diferencën në fush, Zvicra ka statistika mbreslënëse. Zviceranët janë poshtur vetëm një herë në 18 ndeshje të atyre të fundit dhe ajo sfidë ka qenë një ndeshje kualifikuese e Europianit në Rumani. 7 golat e Zvicrës në Euro 2024 kanë ardhur nga lojtarë të ndryshëm këtë edicion. Kjo do të thotë se ata nuk varen nga një individi vetëm, por funksionojnë në grupë. Nga ana tjetër, për Anglinë nuk ka justifikime, ekipi kërkon të konfirmohet se mbetet një ekip pretendent jo vetëm për të kaluar këtë fazë, por pse jo edhe të fitojë për herë të parë në histori europianin. Dueli nis në orën 18 dhe pjesë e tij do të jetë edhe Bellingham, i cili i shpëtoi dënimit nga UEFA. Edhe mbrëmja rezervon emocionet të mëdha në orën 21, Holanda dhe Turqia, vetëm njëra prej tyre do të shkojnë në gjysmë finale. Turqia mungon të që nga viti 2008 në fazën çrek finale dhe për këtë nuk ka çfarë të humbë. Mungese sigurt do të jetë ylli i skuadrës Demiral pas dënimit për shkak të festimit me simbolin e ujqërve blu, por i kthehet në fush Hakan Çalhanoglu. Holanda nga ana tjetër do të rreshtohet me formacionin më të mirë pasi nuk ka asnjë mungesë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative, do jemi bashkë përgjatë ditës, deri atëherë mirëpafshim.